Marra! Jo njerë, 6 qershor 2017, ju rikthim me vlogave ditore, e di e kum qëllit shumë që të dhe ta ma, ju e dini që qëllitja është seni me i mirë në këtë botë. Dren! Te veni! Jo njerëz, ju e dini High Family, Best Family, mos harroni follow faqen ton. Kështu njerëz që qëllitet jeta të na njerëz. Se s'besoni. Që, njoni e lëshon një llaf piçkajt, lavda, haxhia pikajt, zabërqa pikajt, dhe ja bi... Ndërë e qëllite, bro! Zabërq! Bone njerëz stilin tonë mos i e bashë atje, man, Kopenhajr. O, këtë pa ndjenja e ke bo, o man. Jo njerëz, jem çu n'ora 2, ora është 4:20 e teri që tash kum nejt në krevet shtrit, e myta qillin për toke kejt, hajde. Po burr! Po s'ka thënë skuq. Ah, bro. A shi qare u po që i fake, ma. E kështu në një replay, e kështu për fake. O, zabërsh, kejt bota ka me thonë faker. Kejt faker ka me thonë, o ma. Qelja në Instagram, Zabërqo Fejkovic. Mbi emrin Fejkovic, ma në thonë gjetëm. Zabërqovic Fejkovic. Baby kanë Walk of Fame, ke ka Walk of Fame. Wake, walk of Fame! Ej, man, tash e vkallzoj edhe një kësën e tre. E qysh folmin e tash mes veti. Veç këta të fortit kanë me fol mes veti qashtu. Tash vi ju kallzoj. Ta veç edhe një maicë dhe këtë thonë që tash beba po kallzon gjyksa, mi kallzu drejt, me bo mi kallzu gjyksa t'ja nisën me kajt se qaq. Kështu që shkët veshin një maicë edhe qëre. Mos harroni follow me on Instagram. Ku nushi? Nesa, e cila grumbulloi vetëm 10 pikë, ndërkohë unë ju rikujtoj Okej. se shpërblimi i ditës së sotme Man, handshake i ri ka më kanë, që shto e tash të sërë, që të falni, ju e bani s'pari të herë gru. Që e bani mes veti se di. Veç unë, i pari, cili i po, që e bani jo mes veti, cili i pari, cili i dyti, s'ka lidhje. Te one, s'pari e bani grushtën, e tani dorën, që shto. Hajde mua. Që? Ej! Shke e s'pari dorën, në? S'pari grushtën e bën. Yeah! Backflip! Ej, parkour! Ua! Qysh e bone? Qysh e bone? Yes. Dush me bos kryt e madh. Për të bën kështu të renon kryt, ta me ranën edhe sillesh. Tash kena me bë një video për Instagram. kështu Unë e që- kam qatë kolicën me dimnit, ama unë e kërkon si e zmbor. Jo, ma e kamerën kam. Unë e hecin kom. Kam të shkojnë zhak. Pas e maturën sot. Bama! Unë të fala. Unë e të fol! Okej. Ma e kamerën. Ani bë. Tash me bëna një video për Instagram. Ske, ske, Nëse ske! ka... Kanichiwa! Beb, qa me bo se mu s'm kallzove. Që, veç ke me hes be burr. Këtë zua? Po. Këtu e kem një fotomodel cili e ka gjetur pozicion. Leg. A din që shfol me na bisodet? Qëre? Qysh pak? Unë e grushtin, oh my God! Tak, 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 tak. Unë e gjithë dorën e bëj s'pare. A vëshë që ti vetë Oh! fshin që s'ke. Sa ke? Sa ke mirë, sa? Sa ke mirë? Pse që dorë? Kur s'më ke me cak, ma? Kur s'më ke me cak? Arë ndërë. A po kesh me mu? Tën, tën, tën. E mos harroni me bo like video në Instagram edhe mua bo follow. 3000 lajka! Lene që aty. Pa më da, 3000 like i bëj për 5 minuta. A, për qëtë video një me. 3000 like leni qëtë video. 3000 3500 like. Ta qëllit mi ta shijetën pak para iftarit. O, bëlla. Kamera që ta ku, kush me e kështë da. Ku, kë e këna, më fata këtë zëjna me qiqë të thonë. Fero. Zëjna me qiqë të A këtë zojna me postu? Me vjetë të do të shesë të Ajtë se e ke, e ka vetë. Nëse me me ndalë që shtu. Ajtë se ka drejt me postu i ba. Me të vëshë. Ra, ra. Oh, sa gato. Ajtë fal, fal. Ma, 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 se ja shlyt. Pak da, Ja pak. shlyt. Sa që këne, no? No, na edhe drinë. Shami, bëni djalit tem. Kena me shumë sene qia e pak të mira. What's poppin'? Se s'po ma... Ma e mirë. Ma është kamera. Hik ma Sa, as le burrin me kapuç me dala? Po ju, mërë se kam gajja, jam folë mas pari. Kje? Kje kjo si mi nga 10 km në maraton, kështu. Po që të bashke? Po se, ta bëj trouble. E bëj trouble. E ban të Ja, bëni trouble, ku, ku Kja, jo. atë mirë po dokesh. e mirë Po, po, super, me po dukna. Ku po shkon? Jo, jo, kallëzo ku po shkon. Shka një e dru, me ka një skare që shko. Punë. Okej, man, hajt. What's for new style, bro? Këtë në mi qu video të maj kuptina në Instagram të i fol njerëzve që shto ja postoj. Video, ama. Skë, skë! Ska. Ku po do më ull? Nëse ne vim. Hec dhe, a do është? O man, o man! O man, o man! Po, po, dhe. Hec, vallaj se... She! Oh, man, që të ka bo? Hec, o, o të budall! Hec, o në buj sot këtu, hajde. O, lavc. O, man, ti e të dasht me i në dortina. O Ish. man, katastrofi ki, o man! Mirë. Hec, ti dora në... Unë po të thom që mirë i ki, man, unë po të thom që mirë i ki. Mirë i ki. Ne më në shabot gëzë gëzë sa. Unë s'di sem, po thot Hajde beba. të qanë temi. Hajde. Hajde në dyqan bebës. Që dyqani? Që dyqani? Oh my god. O, kry vendimi, ma! Mja dhif luk qa bën, shkon e jek tjetër kon. Të beba. Të beba është... Ma... Ma që po keshi, ma, po... Po më kesh. Ej, te, a je sigur që të beba po do mi prej flok? Të dyqani beba. Çohet në ta këshyr pak dyqanin e bebës. Çu këshyre pak dyqanin e bebës. Dyqani është... O man. Lulen të në anë. E që kerën mash para dyqanit. O man të njëzu jam veç... Dyqani Po, bebës. se qëtu janë nisi gjithë, Dyqani bebës. Gjithë janë nisi një herë me këto, a den që Hajde ma shpejt se s'kom kohë. Tu, u ma prish, u ma, u ma prish, unë shkallëzimin e bëj me to, gjithë, ja, pe pa dha mojnë. E pre mirë se po Po i pren mirë, ama, që, ka dhe ka dali, keme vrej vetë, që. Po, që bish. Far budale, nuk të bin tokë, s'ka lidhje. U argju, man, shko më është. O man, ki gabu shumë fat. Ki gabu ma. Kry, o kry, o kry, ma, që e kry të nalë, që e kry ti njerë një vit drejt, të në. O, bën Old Traffordin. Bën Old Traffordin. be. Ha? Shkallëzim, që, që, vish pak. Vish t'ja bëj ki- vijën kryesore, t'ja bëj tani i shkallëzim. Mana, e të, a, e të ma qitë dyqanin, bëni reklam dyqanin pak. Nal, Në dorë zanë të. nal, në qipet. Që e be të bo? A be se unë ti... O man, kjo del në YouTube A, fat. mos me dëgjur kështu. Mirë është. Kjo del në YouTube. Fat, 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 fat. Nale, nale edhe është ta këshyri, nale. Ai, jo, jo, ne, ne. Nale, nale ta këshyri, e ca e li. Mirë për sot. Unë më shef diçka. O më shef. Është pa vish një... Po ma shkallëzimi ku më po vish një kime. Vish me qëto. Po e nder kime. Po, po dhallë, vish me qëto. Po Po gjallë, vish shkallëzimi. O man, ana as gjysa, as gjysa su kry. Jo, vish me qëto. Ke, ke, do krye, ma. Vish një vimër të ka bërë. Krye, o te, shuj bete. O, po O blloku, man. Këshyri për me gjujt e kimet, kejtë, o, të më. Arve se lanë, shumë atë. Qështu e dyqani jam, s'ka rregulla. Hajde më shpejt, më. Jo, te. S'ka mo jo, s'po ban. U, Bane me tonin, u, e ka. S'po gotë Mira. O, hajde më shpejt. Mirë e ki, o man, vi që e kryt? Që e kryt mirë i ki blok. O man, që e me kryt se që... Shumë qalte. Mos të gotë ma. U kry. S'ka sha më gut, u kry mo. Ta që pas. O, o man, mund të më shku në shpet tash. O, O man, man. O, ka dalë, be, ka zë, ka zë si të dhami, çfarë? U blloku. Kallzo se dha. Kallzo jam pasi dha. Bere ko, bere ko, Ik, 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 se kry valloj ka, ti. Fat, më të kom thonë mos i prej. Pishmani Po, bjen po dave në dyqan të emi ka orë Leonardo DiCaprio, ka orë Justin Bieberi, s'po vjet zalfa. Vi që e ka qitë një kongë rara tash, kishe s'kam ko me ardha, qysh? A që ma vi? Që se u kry, bre, me u kry, që? Që e kryt? Që se u kry, që? Që? E ke bre. Ata la që ta. O kry. Ma? Dyqani të beba. Vish kush ma ka i nati se. Hajde ma shpejt se gjini janë të prit në rem. O, pre, ej! U pru, qëre atje ke të lu futboll, qëre? Ke të prit në rem. Me prit në rem. Ka, luk punë. Luk, luk, luk. ma. Luk. Shumë s'po ka kokë të, ma shpejtë. Edhe mos u majtë mo, ej. S'po të kallzoj, s'kam unë, misteri shumë kam, mos u majtë mo. Të i përzam ishtërinë. Sina sot me njofshëm mo. Kush, kush vje, ej, mos u majtë mo, se kam shumë. Se kam punë shumë. Na që e kryt? Ej, kallzoj be. Kemi për masë. Që e kryt? Që e ve kryt? Ra, ra! Ej beb, kallzoj, kallzoj edhe ku muj mu lajmëru për me për me me bë termin dyqan, Po, numri i dyqanin. telefonit shkruan çto që, e thërni keni, keni mundësi me ardhë. Nejse, s'k- jo, s'mos hajde, se, se llug punë. E, Garancion s'ki heq. E, Nëse ka në kun që qatë gjak, sofo jam. Kryt e ki vetë që qatë gjak, shumë. Apo nin? A ta vi tash një vi. Moj? I bele jo, i. Po, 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 po. Rah, rah. Po te. Po, pasha, ketë mirë i ki. Hajde është i këshyri. Es, Që do që ku i ke pas vije. O, o, po dhallë. O, vallaj, Ne na kom pas. që një, a, a që kjo vi, që Po, vallaj, kam as vije ke. shik, mos i vre, o, mos, O, mos tani se mi ta bën. Hajde se për të mirë më ta thuj. U, da markë ka kanë më pa. O bro, o bro, më fala. O bro. Kështu çka bëj. Ai. Gel. O, kuku. Shumë fort i, fort i. Pse për keq? Shak ju budall. Shujti se. Fort i more. A po ta ka puqën a? Po bo gjithë qysh, gjithë qysh. Nga mu mëse e ka puqën korë, dhe më thanë, të onë kush dje. Të onë kush dje. Të onë kush dje. Qëre, të ti kush dje, 10 euro është qesh, qethja. Po. Do të thonë 2 euro mirën për flokë dhe 8 euro për kapoq. Qa? 8 euro për kapuc të onë një muj kush vje si qatë flokë se. Qa që mirë që i brez gëza me qitë flokë para njerëzve. Me po që i kom prej flokë. Me nuk kapuqin. Kështu që, kush da me ardhë, Musajdi se s'ka ve. Tonë. Kërë Musajd. Ka po shkon? Se më që të ma banë. Qyre ma icën asaj, qyre ma icën? Bebe. Kejtë dojnë bebën. A jeni gati? Kur të bëhet fëmija mikrokjerrë, ndel vish të i shëtu i grohan. Ej! Se? Nare ish pak zonë? Ku ke? Si atar që dashë me bicikla. Jo, jo, jo. Po ja gjëra ku martorin e të ngu muzikën tonë, vallahi. Edhe s'ka, kjo desh me kalbi me bë një kryp me mu shtat. Jo njerë që ke vlogi, faleminderit ke që jeni shirë kup në 4000 like në ajër, ose 5000. S'po foli ma shumë, veç e kom bo njerë që sa herë të thom s'kë s'kë s'ka dona mi bo 10 klika. Do më thonë e thash njerë, ti bëj 10 klika. Edhe njerë faleminderit ke që keni këshirë, natën e mirë keve, s'kë s'kë s'ka, shit.